Mirë, do të flasim për këto, do të flasim për armët që ka bler Kosova, do të flasim për renditjen e ushtrive dhe kapaciteteve ushtarake të vendeve të botës, do të flasim edhe për një angazhim të madh të vendeve anëtare të NATO-s për të armatosur, siç ishte rasti i Britanisë së Madhe, ku një ditë më parë ministri i mbrojtjes deklaroi se Britania po akordon më shumë se ndonjëherë më parë fonde për të rritur kapacitetet e saj ushtarake. Me mua në studio është ish komandanti Forcës Detare dhe ekspert i fushës së sigurisë Artur Meçollari. Zoti Meçollari, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesë. Ka një alarm gjithnjëherë në rritje për të papriturën, për luftën. Kemi një alarm të ngritur në Finland, më pas në vendet të tjera, në Suedi, vendet baltike. Është një rrezik potencial apo siç thot edhe admirali, duhet jemi gati sepse mund të ketë të papritura? Është një warning, një paralajmërim. Pasi gjërat kanë ndryshuar. Kuptohet që deri përpara luftës në Ukrainë, konsumi i stokut të armatimit ka qenë në nivele shumë të ulta dhe i përballueshëm nga teknologjia ose nga firmat të cilat prodhonin. Ndryshimi i situatës ushtarake, sidomos Ukraina, solli një rritje të konsumit të stokut ushtarak dhe kjo kërkon që ky stok të zvendësohet. Por në të njëjtën kohë kuptohet dhe këto paralajmërime nuk janë paralajmërime që bëhen në kuptimin për të tërhequr vëmendje, por e për të krijuar një lloj perceptimi tjetër në lidhje me rrezikun që vjen. Kuptohet Rusia deri tani ka treguar paqëndrueshmëri politike, pabesi, befasi në mënyrën se si ka operuar. Kështu që kjo nuk do të thotë që lufta në Ukrainë nuk i jep asaj më shtepër oreks për të shtrirë influencat e saj apo për të rritur konflikte. Qoftë edhe në vendet tjera, kuptohet jo anëtare të NATO-s, një konflikt me një vend anëtar të NATO-s do të ishte i rrezikshëm për Rusinë dhe Rusia e di shumë mirë këtë gjë. Por mund provokoj Moldavinë dhe vendet të tjera. Moldavinë ose vendet të tjera cilat nuk janë anëtare të NATO, Gjeorgjinë e tjera. Pra kemi një situatë e cila mund të përshkallëzohet, por kuptohet krijon dhe një lloj rreziku. Po kemi parasysh gjatë kohës që furnizoi Ukraina me municion dhe me armatim, shumë vende deklaroni që nuk kemi më stok. Pra jemi në kushtet që ka mungesa stoku në fushën e si të armatimit dhe të municionit. Në Britani apo në vendet tjera ka pasur në municione 155 mm, për shembull, siç ka qenë municioni artilerisë, apo në Shtetet e Bashkuara së fundmi ka pasur dhe mungesë kapacitete për prodhimin e anijeve. Pra, është bërë thirrje kompanive të ndryshme që të rrisin kapacitete për prodhimin e anijeve ushtarake. Por riaktivizohen. Pra, kemi një riaktivizim të kompanive, pra dhe kjo do të thotë që prandaj dhe paralajmërimi ose i admiralit është që drejtoni bizneset tuaja kryesisht edhe në sektorin ushtarak, pasi do të ketë kërkesa akoma më të mëdha. Kosova po armatoset, Javelins krijoi një lajm kudo, ndoshta edhe për faktin se në kuadrët marrëdhënieve me Serbinë, ndoshta Serbia ishte ajo më e papritura, nuk priste që Kosova do të merrte armatim nga Shtetet Bashkuara. Bëhet duke në kontekstin e gjithë kësaj çfarë po ndodh armatosjes së vendeve, apo është një mesazh që në fakt Shtetet Bashkuara po japin Serbisë, përmes Serbisë dhe Rusisë që në fakt më tepër se sa armatimi që po merret është mesazh. Mesazhi që perëndimin në lidhje me raportin Serbi-Kosovë nga diplomacia e dialogut tashmë po kalon diplomacinë ushtarake, duke mbështetur Kosovën ushtarakisht. Kuptohet, raporti balancave ushtarake është gjithmonë pjesë e diplomacisë. Dhe në rastin konkret, ne edhim shumë mirë që Serbia ka rritur kapacitetet e saj, edhe pse ishte angazhuar në dialog për stabilizimin e situatës ose të raporteve me Kosovën, ajo vazhdonte të rriste kapacitetet e saj ushtarake dhe i ka ndritur ndjeshëm. Deri në zgjedhje ka pasur një lloj tentative për të ulur në dialog, por ndoshta ky nuk funksionoi. Sot presidenti Vučić ka humbur kredencialet si një negociator dhe si një faktor në zgjidhjen e raporteve situatës midis
Kosovës dhe Serbisë dhe ka ardhur koha që situatës ti përgjigjemi me një diplomacitet që është diplomacia ushtarake ku rasti diplomacia e forcës ku rasti është që marrja e javelinëve në fakt më tepër se sa kapacitetet ushtarake që ishin është një mesazh që i jepet Serbisë. Ushtria Kosova është duke të rrisësh sot kapacitetet e FSK-s do të thotë të krijosh një kapacitet një FSK me konture me profilin e forcave të armatosura. Me profilin e ushtrisë, sepse ende nuk është ushtri. Pikërisht dhe kjo është që ata po japin mesazhin që Kosova nesër FSK-ja po përgatitet për të mbrojtur e vetme Kosovën. Pra po përgatitet për të mbrojtur e vetme Kosovën, po përgatitet për të kaluar në një forcë armatosur. Dhe nuk është vetëm ky lajm, ka edhe disa lajme të tjera që kanë qarkullar. Për shembull, Britania e Madhe hoqi vizat për personelin e FSK-s, i cili mund të trajnohet ose mund të ketë për arsye misioni të shkojë në Britaninë e Madhe. Është një lajm i cili në fakt nuk ra në sy, por që këtë situatë, këtë lloj situate, një shtet mund ta ketë vetëm nëse është antari partneritetit për paqe pra, ose antari NATO-s. Pra po e përgatisin Kosovën për një forcë të armatosur e cila në fakt tregon që diplomacia e dialogut me Vučićin nuk funksionoi, kredencialet që perëndimi aty. Vetëm nuk funksionoi, më fal, nga në një hulumtim që kishin bërë mediat në Serbi nga 2014 deri më sot, pa llogaritur dhuratat që kanë ardhur në pajisje të sofistikuara ushtarake nga Rusia, Serbia kishte harxuar 3 miliard dollar. Është një investim. Pra ndërkohë që në 2013 kanë nisë dialogu me Kosovën. Po, është pikërisht sepse ata kanë luajtur me dy porta dhe kjo tashmë është e qartë. Kuptohet perëndimi ja dha mundësinë. Vučić ai pati mundësi të zgjidhte midis dialogut, midis një zgjidhje të qëndrueshme të raporteve midis Kosovë dhe Serbisë, ku natyrisht zgjidhja përfundimtare do ishte një reciproke. Vučić bëri një lojë të dyfisht, i dha mundësinë e një lloj qasje të pranueshme në lidhje me luftën në Ukrainë, kuptohet pa qëndruar në pozicion ekstreme, por rasti i aktit terrorist në Kosovë në shtator tregoi që shteti i Kosovës ishte mbrapa kësaj mbrapa këtij akti. Dhe kjo ishte një pabesi, do më thënë, në lidhje me raport. Sa i përket partneritetit për paqe, ky është edhe objektivi kryesor, me sa duket tashmë shndëruar edhe një duket si prioritet Kosova është gati për i vendeve antarë. Duket si Kosova do ta pranojnë në partneritet. Spanja dhe vende që se ka njohur ende duke patur edhe këto lëvizjet që bën me pasaportat apo deklaratën e ministrit jashtëm që ne nuk do ta pengojmë duke gradualisht sikur dhe ato katër vende të cilat ta kalojnë në heshtje të krijohet pse sepse në fund fundit është interesi i ndërkombëtarëve sot të krijojnë një Kosovë jo vetëm të qëndrueshme por dhe stabile nga pikpamja ushtarake. Kuptohet NATO-a i ka arritur kapacitetet, por NATO-a nuk do të jetë aty përgjithmonë. Kuptohet do të vi koha që ne do të kemi një rezolut tjetër, përveç 2024, e cila ndoshta më e mundshme është jetë, jo më e mundshme, po e sigurt do të jetë pavarësia e Kosovës dhe antarësimi në OKB. Do të humbë fuqin 2024, do të humbë fuqin dhe kuptohet që forca e sigurisë e Kosovës, nesër forca armatosë do të jetë garante e integritetit territorial. Sot Kosova nuk është e kërcënuar nga pikpamja e integritetit territorial, pasi kuptohet KFOR-i e ka si detyrë, por dhe nga pikpamja e sigurisë është përmirësuar jashtëzakonisht. Po të shikojmë veprimet e fundit që po ndodhin në veriun e Kosovës, duket që dhe komuniteti serb e ka kuptuar që e vetmja mundësi është ushtrimi i autoritetit të shtetit Kosovës. Më bëri përshtypje sepse ka nisur një iniciativë për largimin e kryetarëve të bashkive të komunës të cilat janë peticione. Në pamje të parë duket si një veprim aktiv kundra në fakt në përmbajtjen e ti, ata janë gati për zgjedhjet parakoshme dhe pjesëmarrje në zgjedhje. Në ndryshim nga një vit më parë që bojkotuan zgjedhjet. Dhe kjo është një gjë pozitive që serbët po e kuptojnë që duhet të marrin pjesë aktivisht në zgjedhje dhe duhet të zgjedhin kryetarët e tyre të cilët duhet i përfaqësojnë. Pra jemi në kushtet që
kemi një përmirësim të ndjeshëm të sigurisë Kosovës. Por dhe FSK-ja është duke rritur kapacitetet në mënyrë të ndjeshme. Së fundmi, qeveria e Kosovës ka bërë dy investime të tjera të mëdha, që është shpronësimi i territori që lidhet me një poligon të madh të FSK-s, si dhe shpronësimi i territori tjetër të ngritjes së bazës paraajrore të FSK-s në Kosovë. Të dyja këto, domethënë, janë veprime të cilat tregojnë që FSK-ja është duke u konfiguruar plotësisht si një forcë armatosur. Personeli i saj gradualisht është duke shkuar aktiv deri në 5.000 veta, sa që është përcaktuar, dhe rezervistët 3.000 vet. Pra kjo do të jetë një forcë e së shpejti, ne do të kemi një konfigurim tjetër të forcës së sigurisë Kosovës, dhe kjo është fal jo vetëm qeverisë, por edhe drejtuesve të FSK-s, apo të Ministrisë së Mbrojtjes. Si ministri Maqedonsi dhe komandanti i FSK-s, general lejtnant Jashari, janë duke bërë një punë të shkëlqyer në këtë drejtim. FSK-ja sot është një forcë me disiplinë të lartë, me përkushtim, me integritet të lartë. Ndoshta dhe ata e kuptuan që si duhet të ecin pas atyre përplasjeve që patën fillimisht me Shtetet e Bashkuara, çfarë duhet bërë, sepse më bëri përshtypje një deklaratë e Maqedoncit kur tha që ne nuk do të fusim trupat tona në veri pa miratimin e sepse NATO-s, do ta zbatojmë marrveshjen. Në bazë ngjarjes së kërkesës ose tentativës për të futur kryetarët e komunave në komuna në majtë, 29 majtë vitit kaluar, i cili ishte një veprim një anshëm dhe që u dënuan ka komiteti ndërkombëtar, jo se ishte i jashtëligjshëm. Jo, sigurisht. Një veprim i ligjshëm në kohën e gabuar të sjell rezultat të gabuar. Dhe ai solli rezultat të gabuar, po sot qeveria e Kosovës e kupton që deklarata më e papranueshme që mund të jetë nga ndërkombëtarët është një veprim i qeverisë Kosovës ku deklarohet i pa koordinuar me ndërkombëtarët. Pra sot Kosova duhet të jetë e kujdesshme që çdo veprim ta koordinoj. Pse? Sepse ka një arsye të fortë. I gjithë autoriteti që sot kanë, si policia dhe forca e sigurisë Kosovës, është i deleguar nga KFOR-i. Pasi rezoluta 1244, si mbrojtjen e integritetit dhe sigurisë së brendshme, ja ka deleguar KFOR-it. Dhe të gjitha këto detyra që këto kryjnë, apo që janë të autorizuara nga KFOR-i. E kuptoj. Dua të shoh pak balancën e forcave ushtarake. Ka një raport për 2024-s, për 2023-shin, dhe si mund të ndryshojnë ato duke parë tashmë një angazhim për mënda pak Britaninë, po ne kemi Gjermaninë, që ka ndryshuar komplet qasjen që kishte ndaj ushtrisë. Janë shtetet me ushtrit më të forta në botë. Të lutem më lini pak të parën. Shtetet me ushtrit më të forta në botë, kemi Shtetet e Bashkuara, Rusin, Kinën, Indin, Koren, në 10-she është edhe Turqia, Italia, Franca është e 11-ta, shojmë një rritje të Gjermanisë, shkon e 19-ta, Spanja e 20-ta. Rusia vazhdon të mbetet e dyta ushtarakisht, edhe pse Shtetet e Bashkuara kanë përcaktuar në fakt që në nisje të mandatit Joe Biden, Kinën si kundështajnë kërësë. Shiko, duhet të ka disa vlerësime dhe Rusia është e dyta për para Kinës, jo për shkak të fuqisë ushtarake që ka nga pikpamje konvencionale. Pasi nga pikpamje konvencionale, Kina kuptohet ka më shumë. Aq më tepër pozicioni gjeografik është më i favorshëm. Po Rusia ka armët bërthamore, dhe armët bërthamore e qojnë. Kina ka numri i kokave bërthamore të Kinës është 300-400, kurse e Rusisë është rreth 6.000. Pra, ky element i jep asaj kurse nga pikpamja e një force konvencionale, Kina qëndron përpara, si nga pikpamja e forcës dhe nga e buxhetit. Sot, rreth 20-22% e buxhetit global i takojnë Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusia dhe Kina, e cila është e dyta në radhë, ka rreth 35% të buxhetit të Shteteve të Bashkuara. Pra, nga pikpamja e buxheteve të mbrojtjes, Kina dhe Shteteve të Bashkuara ka rreth 60% të buxhetit global. Pra, kjo është e para që duket që renditja e dytë në vendin e dytë të Rusisë lidhet më tepër me armët bërthamore se sa me armët konvencionale. India? India natyrisht është duke u fuqizuar jashtëzakonisht. Kështu në heshtje. Në heshtje është duke u fuqizuar jashtëzakonisht, pasi India ka pasur një kapërcim të jashtëzakonshëm përveç anës
njerëzore që është vendi me popullsi më të madhe në botë sot e ka kaluar dhe Kinën, ka një kapërcim në pikpamje teknologjike, zhvillimin e buxhetit, aleancën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është fuqizuar pavarësisht kryeministit i cili në shumë raste ka pasur problematika me Shtetet e Bashkuara, sot aleanca midis Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Indisë pavarësisht BRICS, i cili është një aleancë është më e fortë se në më parë, janë duke krye projekte të përbashkëta, si dhe kanë një shkëmbim në fushën ushtarake goxha të madhe, duke përfshirë Indinë, në atë rajon kemi të bëjmë me Indinë. Pra kemi... në dy palqe janë alat me Shtetet e Bashkuara, në shumë palqe, pra luajnë me edhe... gjithanët. Sepse në fakt armiqësia tradicionale ose konflikte tradicionale të Indisë janë dy, Pakistani dhe Kina, që lidhen me elementet teritorit. Pra kanë çështje territoriale, plus dhe influencat të cilat Kina është duke shtrirë influencat e saj në paqësor, në oqeanin Indian, ku së fundmi vetëm është deklaruar vetëm nga presidenti i ri i zgjedhur i Maldiveve, largimi den nga data 15 mars e të gjithë kontingentit ushtarak kinez nga Maldive, indian nga Maldive, dhe do të zvendësohet me një marrëveshje të posaçme me Kinën, pra në investime të tjera. Interesante është Ukraina. Kjo është për shkak të mbështetjes që po japin. Për shkak të mbështetjes që po japin. Jo forcës së saj. Jo forcës së saj, për shkak të mbështetjes. Kemi dy elemente tek Ukraina. Kemi rritjen e numrit të forcës aktive për shkak të luftës, kemi dhe rritjen e kapacitetit për shkak të mbështetjes ushtarake. Pra janë dy elemente që kanë rritur. Izraeli qëndron mirë në 17. Izraeli ka qenë, është dhe do të jetë. Për shkak të Shteteve të Bashkuara apo për shkak të fuqisë së saj? Për shkak të fuqisë së saj. Izraeli ka një buxhet mbrojtje më të madh se GDP-ja e Shqipërisë, të paktën 20-30% më të lartë se GDP-ja e Shqipërisë. Gjermania ka pasur rritje të jashtëzakonshme mbas ardhjes së kryeministit të ri. Kuptohet që investimet në ushtri, vetëm paketa e fundit ishte 100 miliard. Kuptohet që Gjermania, duhet të kuptohet që roli drejtues i një fuqie, qoftë kontinentale, globale, rajonale, tjera, është e lidhur me fuqinë ushtarake. Si instrumenti fundit dhe si instrumenti fundit i diplomacisë, mos pasja i fuqie ushtarake dhe të thotë që nuk jeni në gjendje të bësh presionin deri në fund, nuk jeni në gjendje të ndjekësh objektivat e tua diplomatike deri në fund. Pra dhe Gjermania kuptohet që është një fuqi jo vetëm ekonomike, por sot është dhe një fuqi ushtarake e kontinentit. Mendon se në vitin tjetër mund të ndryshojnë këto balanca, pra mund të kemi një zhvendosje, për shembull Gjermania që ka një buxhet shumë të madh akorduar edhe për këtë vit, Britania e Madhe, si çfarë ministri i mbrojtjes do ketë mbështetjen më të madhe. Nuk e besoj të ketë ndryshime të mëdha sepse po ti shikosh tendencën, të gjitha vendet janë duke rritur fuqinë ushtarake. Po marrim Korenë e Jugut, Japoninë, Australinë, Britaninë, Gjermaninë, Italinë, pra kemi një tendencë të përgjithshme për rritjen e buxhetit të mbrojtjes. Kjo nuk është vetëm në njërin krah, në krahun perëndimor, është edhe në krahun kundërshtar. Pra kemi një lloj kjo lloj tendence ekziston në të gjitha vendet dhe duket se mund të ketë lëvizje të vogla në rajone të vogla, po në rajone të veçanta, por në përgjithësi e njëjta tendencë do të ngelet. Ku qëndron forca e Italisë? Është shumë interesante renditja në vend të 10. Ndoshta nga që e kemi fqinë dhe shohim pak më të dashur, jo shumë luftarake si vend. Në përgjithësi ka dy elemente shumë të fuqishëm, po sidomos forca detare italiane ka pësuar një ndryshim të jashtëzakonshëm në 5-6 vitet e fundit. Edhe është e çuditshme sepse këto ndryshime në marinën italiane kanë ndodhur në vitet 70 dhe në vitet 2020. Dhe të dyja këto janë bërë nga dy admiral që i përkasin të njëjtës familje. Admiral Del Giorgio, që ishte në vitin 1970 komandant i marinës italiane, i cili rinovoi plotësisht ose bëri plan për rinovimin e plot të marinës italiane, dhe djali i admiral Del Giorgio, që ishte përpara disa vitesh, që bëri po dhe ai planin e madh për rinovimin, dhe sot marina italiane është pothuajse e rinovuar. Pra, është forca kryesore sepse pozicioni gjeografik i Italisë
është i lidhur me detin, me fuqinë detare. Shohim pak rajonin aty ku është edhe Shqipëria. Jo, të lutem slajdin tjetër. Renditen bashkme, sepse duan të shoh pak edhe pozicionin e Kroacisë me Serbinë, duket kemi Turqinë në vend të parë, Greqia, Rumania, Serbia e katërta, kalon pas Bulgarinë, Kroacinë, Slovenin. Sepse investimet në teknologji që ka bërë në armatimin që ka bërë Serbia të paktën në 10 vitet e fundit janë të jashtëzakonshme. Dhe këto vendet e tjera nuk e kanë pasur këtë synim, apo duke qenë se janë dhe pjesë e NATO-s? Duhet të kuptojnë që këto janë vende anëtare të NATO-s. Kur je vend anëtar i NATO-s, nuk ka nevojë të bësh shpenzime kaq të mëdha, sepse një pjesë ose integriteti territorial në përgjithësi është i garantuar. Duhet të ushtrosh sovranitetin, detyrimi kryesor është ushtrimi sovranitetin dhe kontributi. Kurse Serbia është një vend i cili është i detyruar që të gjitha objektivat e saj të arrijë nëpërmjet fuqisë së saj ushtarake. Por niveli i shpenzimeve në fushën ushtarake të Serbisë do të japi pasojat e saj. Në ç'kuptim? Sepse sa më shumë të rritësh shpenzimet e mbrojtjes, aq më shumë dëmton zhvillimin ekonomik. Pavarësisht se ne shikojmë një lloj investimi ose të huaja që mund të ndodhin, po nga pikpamja e investime ose e rritjes së buxhetit të mbrojtjes, duket Serbia ka kaluar 2%, është mbi 2%, që do të thotë që ka krijuar një lloj dëmi nga në buxhetin ose në zhvillimin e qëndrueshëm. Gjithsesi pasojat e saj do të jenë çik më vonë, nuk mund jepim. Tani po kërkon rekrutim. Natyrisht, sot ose shërbim të detyrueshëm. Sot kërkon rekrutim sepse duke rritur sasinë e mjeteve të pajisjeve, rritet nevoja për njerëzore, për personel. Dhe duke mos qenë në gjendje që të bëj rekrutime vullnetare, atëherë është detyruar të kaloj tek shërbimi i detyrueshëm që të plotësoj atë hapësirë i cila boshe e cila krijohet midis teknologjisë dhe personelit. Shqipëria duket se kishte një rritje. Çfarë na ka? Nuk e di çfarë ka rritur Shqipërinë. Ndoshta këta helikoptere që morëm nga Shtetet e Bashkuara, jo. Jo, ne kemi pasur domethënë disa blerje, siç është për shembull blerja ose për blerjen që është porositur Bayraktarët apo Javelinët. Apo blerja e dy helikopterve nga Shtetet e Bashkuara, plus ka një zhvillim interesant që në 10 vitet e ardhshme Shtetet e Bashkuara bashkojnë të investojnë si grant në ushtrinë shqiptare të paktën 2 miliard dollar në 10 vitet e ardhshme në ushtrinë shqiptare, në kapacitetet e ushtrisë shqiptare. Që është një lajm i mirë dhe që ndoshta ka ndikuar edhe në renditjen e Shqipërisë në këtë moment, në renditjen globale apo rajonale të pozicionit të Shqipërisë. Tani flota jonë detare, sepse ne folëm pak për flotën italiane, por dhe ne kemi një pozicion strategjik që na duhet një flotë e mirë. Si është? Sa është investuar në të? Nuk ka... Sa vëmendje ka? Vëmendja e qeverisë është pothuajse zero. Jo sot, ka vite. Të paktën, unë mund t'ju them vetëm një element fare të thjesht. Ose dy. Strategjia e sigurisë kombëtare e Republikës së Kipris e vitit 2014 kërkon hartimin e një strategjie kombëtare detare. Që nga 2014 deri në 2024, që duhet të ishte hartuar strategjia e sigurisë kombëtare detare, ende nuk është hartuar. Një strategjia e sigurisë kombëtare detare përcakton objektivat kombëtare në det. Kuptohet që ka dhe flota detare ka rolin e saj. Në vitin 2016 u hartua plani zhvillimit afatgjatë të forcës detare, të forcave të armatosura, ku pjesë e saj ishte dhe forca detare. Dhe dhe në vitin 2026, forca detare duhet të pajisej me 2 korveta, 6 motovedetat shpejta, një anje, një rimorkator dhe një anje hidrografike dhe pulumbare me shumë misionshe. Forca detare i ka kryer të gjitha detyrat e saj, i ka bërë letrat ose të gjitha projeksionet se si duhet jenë këto anije e tjera, pasi bën element teknik, harton element teknik. Dhe nga ka kryer pjesën e detyrave të saj. Pjesën e detyrave të saj, bile se ka kryer përpara se të veja unë drejtimin e flotës. E ka kryer deri në vitin 2018, i ka kryer të gjitha detyrat, pra brenda 2 vjetëve i kreu të gjitha detyrat, që i detyron të ky ligj.
Dhe nga 2016 deri tani nuk është investuar asnjë lek në rinovimin ose në rritjen e kapaciteteve të forcave detare. Në të njëjtën kohë, anije të cilat neve kemi përdorim nga viti 2008 deri janë prodhuar nga viti 2008 deri në vitin 2014, tre nga cilat Pashaliman janë ene pa një sistem mirëmbajtje. Pasi nuk ekziston një sistem mirëmbajtje eficient kryesisht për pajisjet elektronike dhe elektromekanike. Pra, jemi në kushtet që qeveria, dhe sidomos Ministria e Mbrojtjes, nuk i ka kushtuar rëndësinë e dur përmirësimit të situatës në forcën e tarë. Kjo vim për arsye në gjykimin tim të korrupsionit lartë, i cili drejtohet kryesisht nga devijimi i fonde publike në një drejtim të caktuar, ku ekziston mundësia e korrupsionit, e dyta korrupsioni me prokurimet, e cila është, dhe e treta, në qoftë se ka disa raste kur prokurimi i mirëmbajtjes, si që është rast i helikopterve, duhet të bëhet nga kompania prodhuese, sepse nuk mund të ndodhi ndryshe. Mi po, këto kompani prodhuese janë kompani shumë serioze, të cilat atë që e shkruajnë, e bëjnë dhe nuk devijojnë nga... Nuk krijojnë. Është prestigji tyre. Është prestigji tyre dhe nuk japin gjë në dorë. Pra, nuk ka toleranca në këtë. Kështu që në përgjithësi, duke shmangur pikërisht këto kompani, të cilat janë prodhuese dhe që kanë mundësi të kryejnë vërtet mirëmbajtjen e këtyre, duke zgjedhur kioska të vogla të cilat, domethënë, në një moment caktuar fryen ose pompojnë sikur janë të licencuar apo tjera, krijohet një sistem i cili në fakt nuk garanton gatishmërinë operacionale të pajisjeve. Falenderoj shumë që ishe me ne. Faleminderit për ftesën.